8 godina nakon potpisivanja naravno sporazuma i dogovora oko integracije pravosuđa, odnosno srpskog pravosuđa na Kosovu u kosovske institucije, danas pričamo u kontekstu naravno dezintegracije i nečega što nažalost pored političkih odluka jeste pretrpelo ozbiljnu štetu, da tako kažem, i nažalost pričamo o posljedicama svega onoga što jeste faktički proisteklo iz tih političkih odluka. Ono što jeste sigurno, nakon integracije pravosuđa, da su Srbi apsolutno na celoj teritoriji Kosova, odnosno nevećinske zajednice na celoj teritoriji Kosova, dobile mogućnost jednakog pristupa pravosuđu, i to je zapravo trebala da bude jedna od najuspešnijih priča, pored naravno integracija policije. Do dite fundet në rastin e ndërheqjes së tyre kanë shkaktuar ngërçje të shumta në sistemin gjyqësor, kanë ndikuar edhe në mos menaxhimin adekuat me lëndë. Integrimi si proces është ndërsuar jo vetëm prej këshillit gjyqësor, por edhe prej popullsisë si një proces shumë i rëndësishëm, ku ka kontribuar jashtëzakonisht shumë që qytetarë sërbë të integrohen dhe të kenë një qasje në sistemin e drejtësisë më të lehtë. Bashkëpunimi dhe komunikimi ndërmjet gjyqtarëve dhe shqiptarëve dhe sërbë ka qenë në nivelit jashtëzakonisht të mirë. Me gjitha të pas dërheqës e tyre në 7 nëndorë 2022, ka shkaktu një dëmë, jo vetëm për gjyqësorin, po edhe për qytetarë sërbë. Aktarët vendor e ndërkombëtar integrimin e serbëve e vlerësonin si vit të suksesshëm në funksionimin e sistemit gjyqësor për veriun e Kosovës, por viti 2023 do të rrezikonte tërë investimin 10 vjeçar. Në fundin e viti 2022, qeveria e Kosovës mori vendim për zbatimin e planit për regjistrimin e makinave me targa të lëshuara nga Serbia, duke filluar nga 1 nëntori 2022. Këtë vendim refuzonte ta zbatoj drejtori i policisë në rajonin e Veriut, Nenad Djuric, që solli suspendimin e tij. Me reagim kundër doli lista serbe që përfaqësonte serbët në kuvend dhe komunat me shumicë serbe. Lista serbe me dorëheqje masive u largua nga institucionet qendrore, komunat në veri të vendit, policia, gjyqësori dhe prokuroria. Vendimi për t'u larguar me dorëheqje nga policia, gjyqësori dhe prokuroria në veri u mor në një mbledhje në Zveçan me dyer të mbyllura. Edhe pse kanë kaluar më shumë se një vit nga dorëheqjet masive të gjyqtarëve dhe prokurorëve serb dhe stafin mbështets, KGK dhe KPK ende nuk i kanë trajtuar dorëheqjet e tyre duke u konsideruar si çasje konstruktive e dy këshillave. Këshilli gjyqësor i Kosovës në nëndor, me 22 nëndor, domethënë me 7 nëndor është paraqitur dorëheqja, ndërsa me 22 nëndor ka diskutuar për këtë çështje dhe ka marrë vendim për pezullimin e pagave të stafit të dorëhequr dhe të gjyqtarëve, ndërsa shqyrtimi i dorëheqjeve ka mbetë pezull për një moment tjetër. Kemi konsideruar të jetë pozitiv, mos aprovimin apo refuzimin e dorëheqjeve të gjyqtarëve nga ana e KGK-s, por edhe prokurorëve nga ana e KPK-s, në kuptim të asaj se ata ende konsiderohen pra gjyqtarë të sistemit gjyqësor të Kosovës, derisa KGK-ja nuk aprovon një dorëheqje të tillë apo refuzon, pastaj ajo pasohet me dekret presidentes. Megjithatë, kjo nuk i ka ndaluar ligjërisht, pra nuk i ndalon Këshillin Gjyqësor të Kosovës që të fillon procedura disiplinore, ashtu siç ka ndodhur edhe në rastin e kryetares gjykatës Themelioni Mitrovic dhe shefit të divizionit të apelit në Mitrovic, duke qenë se kanë marrë pjesë në të bime politike, gjë që është shkelje e rëndë dhe në drejtim të kësaj të njëjtit janë edhe shkarkuar. Raporti i progresit i vitit 2022 kishte kritikuar pjesëmarrjen e kryetares së gjykatës themelore në Mitrovic në një takim të organizuar serb dhe kryetares së gjykatës themelore në Mitrovic për pjesëmarrjen në aktivitete politike duke marrë vendimin për shkarkimin e të njëjtëve. Bez obzira na ovaj trenutni vakum koji je nastao naravno nakon izlaska i napuštanja Srba, institucija strana Srba, verujem da će u narednom periodu, u nekom narednom ciklusu ovaj problem biti prevaziđen i da ćemo naći model koji će biti u celosti prilagođen potrebama.